Ëmbëlsirë e shpejtë e thjeshtë në përgatitje dhe mbi të gjitha me përbërës që të gjithë mund t'i kemi në shtëpi. Si fillim do t'na duhen 4 vezë, vezët janë në temperaturë ambienti, 100 gram sheqer. Do t'i përzihej mirë vezët bashkë me sheqerin derisa sheqeri të shkrihet plotësisht dhe masa të dyfishohet. Unë kam përdorur mikserin e dorës, por ju mund të përdorni edhe mikser elektrik sipas dëshirës. Pasi sheqeri është tërhequr plotësisht, do t'i hedhim rreth 100 ml vaj lule dielli. Do t'i hedhim qumësht 100 ml. Do t'a përzihem përsëri. Tashmë do t'a lëm pak më njan dhe në një enë tjetër do t'hedhim miellin. Qëse për këtë recetë kam përdorur 450 g miell, 2 lugë gjelle kakao. Do t'i hedhim 10 g flurë pjekës ose nëse nuk keni flurë pjekës mund t'i hidhni një lugë çaj sot buke. Do t'i hedhim 7 gram vanilje dhe do t'i përzihej mirë të gjithë përbërësit derisa të bëhen bashkë. Tashmë do t'i bashkojmë të gjitha në një enë. Përpara se ta hedhim miellin, e mira është që të setet më parë. Do vazhdojmë ta përzihej mirë deri sa miellet mos na ngelet më me kokrriza. Dhe e kemi gati. Të gjithë masën do ta hedhim në një tavë të cilën më parë do ta lyejmë me vaj. Mund t'i vendosni poshtë edhe letër pjekje ose mund ta lyejni edhe me gjalp sipas dëshirës. Do ta hedhim të gjithë masën tek tava. Do ta vendosim në furrë të parangrohur me 180 gradë për 25 deri në 30 minuta. Do t'i bëjmë provën e pjekjes dhe siç e shikoni është pjekur plotësisht. Do ta lëmë të ftohet dhe më pas do ta presim. Pasi e keni prerë, dekorin mund t'ja bëni sipas dëshirës, mund t'a lini edhe ashtu siç është, pa e hedhur asgjë, ose mund t'i hidhni sheqer pluhur siç i kam hedhur unë dhe siç e shikoni edhe tek video. Në fund fare ne kam hedhur çokoladë të shkrirë, jo vetëm për dekor, por sepse jep dhe një shije shumë të lezetshme, dhe më pas e keni gati për ta konsumuar. Është një recetë që përgatitet shpejt, nuk ka nevojë për shumë përbërës, është ideale për fundjavë ose për të shoqëruar çajin ose kafen me familjen. Nëse e provoni në këtë mënyrë, ju bëft mirë, dhe nëse video ju pëlqeu, mos harroni të nitni një like ose të më lini një koment se si u duk kjo video. Dhe gjithashtu të ndani atë me miqtë tuaj. Faleminderit që më ndiqni.